Mirëmbrëma nga unë dhe Amarildo. Mirëmbrëma. Dhe nga Merali. Mirëmbrëma. Atëherë, Amarildo, ka qenë një javë e fortë ku rrahja rrahu dy persona. Bëri një deklaratë që kam dështuar në rritjen e fëmijës, edhe va dorëheqën, ndërkohë u shkarkua dhe ministri i brendshëm, u shkri komisariati, unë për këtë shkrimin e komisariati, me thonë drejtën, nuk isha dakord. Ndërkohë, kemi edhe rastin e Ahmedaj, arratisjen e Ben Ahmedaj. Po, pa fillojmë njëherë nga, është edhe Albini që e pranoi marrëveshjen në fundi. Jo, jo. Po, fillojmë nga Albini? Se ke qef. Jo, unë nuk du të filloj nga Albini, sepse për Albinin çka kam thonë, si për gjithçka tjetër që kemi thënë në këtë studio, që është ndër më serioze në Shqipëri, pavarësisht mënyrës se si e flasim fjalën apo çfarë është humori bën, është ndër më serioze. Le të kontrollojmë nga emisioni i parë deri më sot. Nëse kanë një gjë që s'ka dalë ashtu si e kemi thënë ne, le të flasin. Po çfarë do të fillojmë? Do të fillojmë nga Albinët. Albinët, me ata e kom, jo me këtë Albinin. Sepse kam pa shumë komente. E di, ndo njerëzit më të bukur që kam Facebook, më të mirët, janë me vetë vendosje. Që i kam unë miqë. Po, më plerat e shqiptarisë që janë me vetë vendosjen, janë po aty dhe i pash nga komentet e tyre. Kur them më plerat, të doli damarje malësorit. Jo, më doli damarje shqiptarit, jo i malësorit. E di pse, sepse e kam thonë gjithkohon dhe e ka thonë njëri para me më i zgjuar se unë, që ke nacionalizmi fshien gjithë në dyrësirat e një kombi. Fshien aty mrena, sepse është i bukur, a më kuto? Po, ngacmues është. Është ngacmues, pjell adrenalinë këto gjëra. Dhe kam pa ca komente, kam pa për shkak duke më shajt më. Jam okay me këto, mund të shajt dhe një nga miqtë e mi që i kam Facebook, që janë njerëz mrekullueshëm. Nuk e kam problemat e se, e di që politika është emocionale, e di këtë, dhe unë, prandaj kemi këtë emision, dhe është ndër gjërat më të vështira që kam bën jetë, që të flasë për politikën, sepse e di fare mirë, paraprakisht, që është emocionale, dhe duke prek, si më them të vërtetën këtë diçka, natyrisht do të përshirë të luash balancë, po, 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 jo, balanca është ajo... Jo, të merë në njërin krah, o majtër së djatë, së merë politika. Tani, mu nuk më merë balanca fare, sepse jam aq akull kur flasë për persona ose në gjarje, pse jam akull, sepse për mua kryesoria Shqipëria dhe familjet dhe njerëzit dhe fëmijët që jetojnë brënda kësaj këti kombi që e dashuroj. Dhe të gjithë personazhet e tjerë për cilën flas, jam aq akull sa edhe akulli do ma kishte zilin. Por do dalë ke këta persona, sepse që bëjnë këta, nuk shkojnë për shumë që më shajnë mua, pavarësisht nga fjallore një tjetën, pa kërënsi ka kjo, po bëjnë dhe një shtesë vogël kure të regojnë se sa plera janë. Thonë, okej, mos të shkojmë më në Shqipni, sepse me shqiptarët gjithmonë këshu kena pas kundërshti, sepse jena veçin nga Shqipnia, s'po du me një gjuhë mendë e Shqipnis. Pra, do kësha qef, ti isha ministri mërën që një javë, që të mesha këto, edhe t'ju gjesha originën e mamas dhe të babajt, dhe të mas sjaroshin atë fjallën me shqiptarët pastaj, se di jam kuptozit, të shifshin një formë tjetër, të shpjegimit të fjallës, se ne me shqiptarës kemi shku, sepse ne jemi një gjak, dhe jemi aq të përzier me njëri tjetërin, me Kosovë, Shqipëri, do më gjithë zonët e Shqipëris, sa mbi emri jot nuk merret vesh nga është, i tjetërit se merret vesh nga është mund të ketë qenë dhe në Himare, mund të jetë nga Kosova, e via versa, më kupto, pra, dhe ajtë dashuri sa falim ne si komp, nuk i kemi pas një e këto ndasi, këto loj Shqipëria, Kosova, më kupto, kemi qenë gjithmonë shumë mrena vetës, po duke u plenu me gjak sërbë, ca nga këta, mundohen që gjohat qesin atë më nacionalisti nacionalisti dhe tregojnë atë zezin e tyre. Dhe pa ne, do më thënë që është tepër interesantë dhe më kënaq
ky program kur flas për politikën. A di pse i kam lënë këto komentat Amarildo se ca kohë hiqja. Po nuk, nuk e kam fjalën gatë. Jo, s'ka problem, po flas edhe mua. Jo, nuk po flas për ata njerëz. Po flas pikërisht për këtë, për këtë. Po, aty do të dal. Aty do të dal. Gjëja më e mirë se sa t'ja heqësh komentin një njeriu, i cili shan dhe kalon edhe kufit e komunikimit civil, është ta lësh aty se si demaskon veten. E drejtë, jo, atë ai mendon që duke qenë me një nickname ose me një pseudonim, mendon që nuk e din se kush është. Në fakt ai bën punën më të rrezikshme, më të keqe. Ai demaskon grupin që i përket. Eksaktisht. Dhe ai mund të shpëtojë. Po vetë s'bo që ta urresh Albinin. Domethënë, nga mendim ndryshe me kuçë me mbash. Nga mendim ndryshe të kesh për Albinin, ti thua Albinit o kriminal se edhe këto han buket ty ja ky lloj ndasire ha buket ty se gjë tjetër s'bëre. Gjobi vone i vune Kosovës, e çove vet hapa mrapa, pranove të gjitha gjonat që kumbe sovranitetin në veri. Kumbe sovranitetin për flamurës, bon, s'ke bo asi lojgjoje, asi lojgjoje s'ke bo, për vetë se ke grumullu këtë loj lumi, pa ndaj dhe jo ata që më ka shajtë mu, që janë emocionalisht me Albinin, edhe akoma nuk ka dalë pija nacionalizmit, për cilën unë ka mua përgjësi për dësa ka marrë një program politik që të thash, është gjëja më vështirë që kam bo një jetën time, dhe gjëja që jam shumë krenar dhe shumë i lumtur që e bëj sepse është pikërisht politika që ka lidhje me çdo hap të jetës, me çdo hap të gëzimit, të hidhërimit, të progresit, të regresit të gjitha në radhë. Kështu që ja. Ky është Albini. Shiko. Këta të kanë sharë, dhe e kanë pa, ne për zakonisht na do të thonë kemi rreth 80 sa mijë ndjekës, por na shikojnë 200 mijë. Dhe e bukra e kësaj është që ata të kanë sharë ty, ndërkohë nga këta 200.000, po themi 10.000 janë me vetë vendosjen, po 190.000 të tjerë kanë thënë, po këta që unë patëm drejtë. Sepse, e diku që është buta allëgu, në qovë se ti e kritikon tjerën, edhe ti e kritikon nga pozitat të ftohta, të thonë, o, kjo që e ka me ramën. Ndërkohë, unë e di shumë mirë që ti ideologikisht si e me ramën. Unë si e me ramën. Mirë po, kur një budala do të hidhet për gjeti gurë që e ka hedhë dikush, dhe ti thu, o shoku, mos u hidhë sa i gurë i s'ka asë i gjë që ti të shkosh e të hidhesh aty, të mësësh edhe vetën, të manësh edhe 20 vetë, manës vetës. Të thonë, o, oh, ti që e ke me këte që po thotë mos u hidhë në me gjitha të, me gjitha të. Edhe mund të mbylli me Albinin, sepse e mbylli në mënyrën më të keqet mundshme për Kosovën. Si çdo mbyll çdo lloj nacionaliste dhe sepse më kundërshtove dy herë përpara, tre herë përpara për punë asaj që kur kam thënë biles bëhet fjalë për Shqipërinë, për opozitën e Shqipërisë, që nuk më pëlqejnë këta politikanët, kjo shkolla e politikanit. A më kuptove që do ndoshta do dalë çik më vonë ke kjo shkolla e tanishme e Shqipërisë do kaloj nga Albini, sepse këta janë vetëm lapaqen, populist, OJF-ist, lumi i lumit të një shoqërie. Këta s'kan bëth më bo drogmen, po ashtu me hapën e biznes, dhe kanë gjithë biznesin më të bukur, me bo lapaqenin dhe gjithë shkaje, që populli i shikon me një sy që thotë, wow, ky është shpëtimtari, ky, përdesa ky shat gjithë, ky është shpëtimtari. Dhe më thënë, Dhe se do të prek pastaj këtë temën e drogaxhive, po do prek i herë këtë regjistrimin që i bën kryetarja e grupit parlamentar, Mimoza Kusari Lila, fliste ndërkohë me shefin e rëmujaxhive të veriu të Kosovës, Radojnë Qisha. Me pas dhe. Shate këta të UÇK-s, këta të UÇK-s janë burë këta,
Më thonë edhe ju ka dhënë dorë edhe Albini, sa Albini thoshte të korrupuar një objekt. Po, pikëse e krijoi. E krijoi, bravo, e krijoi Aurorën e tyre që ishte shumë kollaj me i morën. Ata kanë luftuar për me anë me vjedh Kosovën fare, po ja sa të vi unë. Po, sa të vi unë. Dhe kjo talli me këta të UÇK-s. Po. Kjo zonja. Dhe ndërkohë Kosova, kjo ishte më e turshme. Çdo kryeministër i kapur në flagrant, shefja e grupit parlamentar, do kishte dhënë dorë heqjen, do kishte thënë, unë si isha në gjendje të kontrolloj grupin. Dhe këta tash i flasin prapë për nacionalizëm. Këta dhe thonë, ky është Skënderbeu që do rrit deri në 2050 në pushtet, do ashtu. Ndërkohë ky unë nuk po them që varrosi Kosovën, por në grobë e ka futë edhe ca lopata i mungojnë Kosovës. Po. Sa Vučić i doli zotni, ha? Ai bëri atë që as nuk mund t'ja bote dot Vučići. Se bote dot Vučići. Edhe u fut Kosova plus ju humi gjitha fut në sankcione, u fut në anën e keqe të ngjarjes të Bashkimit Evropian, duke e pas Kosova të gjithë drejtat e botës. Duke e pas Kosova të gjithë drejtat e botës. Mjafton të zgjedhësh një kastravec ose një çitur, sepse mund të jetë i shitur, nuk është vetëm kastravec, dhe veprohet në këtë formë. Dhe, prandaj, ke nacionalizmi futën gjithë plerat, plus njerëzit që kanë shpirt të jashtëzakonshëm, sepse... Jo, ata janë patriotë, nuk janë... Sepse, në momentin që ai thotë, unë do marë më shumë, unë do bëj këte, unë nuk lëshoj këte, nuk lëshoj në atë, prek gjithë... zemrat e njerëzve, prek gjithë emocionet e njerëzve që kanë pa krime, kanë pa gjëra, dhe t'japim besimin ty, dhe t'je qo 30 vjetë më naba Kosovën, me i të rame. Merat, ti e kisha parashikuar këtë fund për Albinë, unë nuk e kisha parashikuar ka që i bretë. Do më thënë, okej, okay, e dinim që të gjithë që do tërhiqej, e dinim të gjithë që Albini do tërhiqej, por nuk e mendonim kështu, sot për nesër, pun minutash, dhe mbi gjitha dalja e përgjimeve të shefes së grupit parlamentar të ti, Mimoza Kusari Lila, e cila bisedonte me shefin e rëmujaxhive të Veriut të Kosovës, me Serb, kundër të tjera talej edhe me udhëheqësit të UÇK-s. Pra, e mendoje ti një këthim ka që 180 grad të Albinit, dhe ndoshta kam frikë, si e shikon ti të ardhmen e Kosovës në basë këti momenti? Tani, që në fillim, për mua unë e parë shikoja që një këthim a i duhet a bënte, thjeshtë kur filloj situata duke degraduar, dhe unë e prisja këthimin para sankcioneve në fakt, e prisja që në momentin që u bënë rekomandimet, por në momentin që ai vazhdonte, aty arriti dhe një pikë që dhe pse logjika më thoshte që patjetër ai duhet tërhiqej veprat e atij si lider pastaj, sepse futesh në dimension tjetër, nuk mundesh sepse ti udhëheq një popull. Në momentin që ti e kaq i sigurt po vazhdon para, morë sanksionet e para, ti duhet pastaj siç e shoh fund pakun duhet ta çosh deri në fund. Kjo lloj kthim ti nuk je lider i denj. Se i bje që ti nuk ishe plan, që në skenari më i keq i mundur, skenari pak më i mirë se ky do ishte dorëheqja e ati, në qofë sa i do kishte cip, në qofë sa i do kishte cip. Që do ishte vot dinjitoze që thoshte, do më thënë, kshu e mendoj unë për Kosovën, e kam sjellë deri këtu, por ndoshta një lider tjetër, sepse ndodhi edhe në Angli me Kamerunin, kur ndodhi Brexit. Tha, okej, ishte drejta popullit vendimit që morët, unë nuk e shoh veten kapitenin më të mirë për ta naviguar këtë anije, kështu që ta marrë dikush tjetër. Ja, do veten që do kombin, një njëri që do kombin, që ishte Kameruni që bëri po këtë që thamë Rali, dhe një palaço që e çoi kombin 20 vjet më hapa dhe i humi gjitha. Gjitha. Në fakt ti e the, ka një shpresë shpëtimi the në momentin në qofë sa i jep dorëheqen sot. E dhe ishte. Ndërsa nuk ndodhë këshu. Mos ki Merak, do në sulmojnë edhe për këtë. E di që kam frikë unë, Merak,
Zakonisht Bashkimi Evropian, perëndimi ka një lloj frenat i punojnë me vonesë. Çfarë kuptoj me këtë? Në sensin janë si një rul, domethënë kanë filluar sanksionet dhe ty të kanë shtypur këmbët dhe ti i thua boll se kam faj. Ja, jo thot ai se tani nuk e frenoj dot rulin, ruli do eci, do vazhdoj. A është frika që mund vazhdoj represioni i Bashkimit Evropian dhe i perëndimit ndaj? Unë nuk besoj se mund ndodhi kjo me Kosovën, se për vetë shkakun, që, për vetë arsyen më falë, që nuk besoj i leverdisë Evropës të ketë këto lloj vatra brenda Ballkanit, sepse duke e larguar Kosovën nga ajo kanalizimi e perëndimit, ti hap vend që të futen lloj-lloj vatrash, lloj problemesh brenda Kosovës, edhe shumë influenca të tjera. Kështu që mendoj këtë mund ta, domethënë, ta thash, unë e shoh gjithmonë në kuadër që Albin Kurti duhet t'i japë dorëheqjen, edhe ta caktojnë si një faje leadershipit edhe ta mbyllin në këtë mënyrë. Unë mendoj që kjo është. Okej, okay, po gjithë. kam frikë se i vetmi mekanizëm për ta rrëzuar Albin Kurtin është janë sanksionet, sepse opozita përveç se nuk ka lider, ka lider të sajuar, qoftë ky i PDK-s që është një ish rrepist, pavarësisht se ka qenë 8-10 ministër i kulturës, ose LDK-ja e cila ka një produkt OJF-sh, nga që s'ka mekanizmin, ndoshta perëndimi mendon që i vetmi mekanizëm për të rrëzuar Kurtin është shtimi sanksioneve për të bërë kosovarët esëll. Un prap nuk e shoh, domethënë mënyra që unë e shoh këtë gjë është që Albin Kurti si, domethënë si një person që në shumë herë ka shprehur dashurinë që ka për Kosovën, ai duhet nuk besoj shtrohet çështja rrëzimit të tij, ai duhet t'i japë dorëheqjen. Po ai do si e shikon ti çështën? Më bëri esull pak në mund të qëmë kësho, sa më dha një këndvështrim tjetër mënyra se si e argumentoj me reali këte, sepse unë mos qofsha gabim dhe shpresoj të jem gabim, duke njoft adënën e perëndimit, mendoj që frena do t'i ketë me shumë vënes, për arsye sepse perëndimi ka bërë për para, dhe është ky që është sot, vetëm duke pas të frena me vënes, pra në momentin që ti m'del kundër mu dhe ti prano të tërhiqesh, nuk do të thotë që unë këtu jemi la bashk. E pra pikrisht këtë kisha frikë. Bravo, këtu nuk do të thotë që jemi la bashk. Këtu do të thotë që ta që ti do presësh se çfarë vjen nga unë. Se më pas ke marrë që i lehtë shumë. Dhe po ta shikosh në të gjithë politika e tyre, e gjithë template-i, mënyra si ata funksionojnë, është e tillë. Kur duan të rrëzojnë për shumë një qeveri, çfarë thonë ato? Është të bëhen zgjedhjet parakoshme. Kur duan të rrëzojnë një qeveri, sepse është ngrejt populli, thotë. A duhet të rrëzojnë populli i 100.000 vetë, kombi i 150 milion vetë. Dhe si është ngrejt populli, thotë. I 100.000 për i themë unë prapë. E thonë, duhet të fute në bisedime, thotë. Në ka nëzë në 33 vjetë, me Saliun, se po. Saliu, pa ne bëjbje mandolinës të ashtë, se ka, se ka atë pjesën tjetër. Dhe do thonë, fute në bisedime. Ju i thotë ky, që është lider, s'kam si fute në bisedime, se ata e kanë gabim. Dhe e shpjegoj me drejtë në Zotit, thotë, opozite ka bëkte, ka bëkte, unë e kam lonë këte, nuk kapse. Ato vazhdoj, në qovë se nuk do futen në bisedime, si shna ka nëzë. Do fillojnë sankcionet, nuk do priten, si më thëmë, të ardhurat, do pritet kjo, do pritet ajo, do shtyhen vizat, do bëhet kjo. Vazhdoj, jo, qukshu, në fund fa. Se sovraniteti, se vendimi popullit, se demokracia, ka marrë votën. Në atë moment, këto i venë sankcionet e para. Në atë moment, ashtë i këfilo të hiqet. E thot, mje, thot, futem e në bisedime. Po, e thot, i thonë këta tani. Shumë bukur. Po ti nuk do marrësh pjesë në bisedime. As partia jotës do marrë pjesë në bisedime. Do më thonë, ti ta që i shokim,
dëlosh rrugën. Pra kjo është forma që ata e vazhdojnë. Nëse e thonë një gjë se kemi një gjuhë që edhe i korruptum, ai thot, "S'jam i korruptum, më jap telefonin." Se çojnë ato spakun, pastaj që të kontrolloj telefonin. Pa shef thot që i ke bërë like kësaj që ka... I ke bërë like statusit të kësaj... Kusari Lila ka folë me këtë, të, në, ti duhet të non grata, ka të ti non grata, ndej. E qartë, së të lenë me shkuat në Norvegji me pakalemonin mrava. E harrat më, bet. Shri okay. Që, po me të tjilë kamikaz, këtu jo, është problem. Jo, së është kamikaz, a i po bo vetë vendosin, se a i është me regu për vetë. Këta nacionalistët dalin gjithmonë pa lagur, i hiqë rasin e ishë Kuslavisë, si që ndodhi Srebrenica, po mos haroqë, këta tipa, gjithmonë dalin pa lagur Amarildo. Nuk është se marrin për sipër Kosovën. Mirë njerëzit që i ndjekin. Ka personale, Kosovë personale çdo marrin. Ë. Këtë po them pra. Nuk e kisha për atë si person, e kisha fjalën se çai bori kombit, nuk e kam për atë si person. Un thash kam qenë një nga partizanët e parë që kur mendova që doli Albini dhe Edi Rama, thash mrekulli që është fat për shqiptarët dhe sinqerisht do mdalje i status e do rinë një fat i e zakon, thash, dy njërës të për civilizum, që kanë lexu, që njofin historinë e botës, njofin historinë e kombëve të vogla, që njofin historinë e artit, dhe bashkëpunojnë me njëri tjetrin, dhe do ishte mundësia që ti ishte, si mund të them, epoka më e artë. Edhe unë shumë mendova. E shqiptarë. Dy djemë të rinj që janë paka shumë të të njëjtës. Dora që zbështyet ideologjike. Në momentin që bota ka pa krimet që ka bo Serbia ndaj Kosovës, mënyra se si mund ta godasësh më fort Serbinë është duke bo pikrisht atë pa që dhëndësin, ose atë që jep lullën, ose atë që gjumë e bukë, në këtë moment e ke godit, është pranume psikologjikisht kjo, që në atë moment ti që e viktima dhe nuk të viktimizosh, po fillo thu që të gjo, se i nemi për ndërtu një marrëdhënie të mirë me njëri tjetrin, se po pojton duen, se ne mund të bashkëpunojmë bashkë njëri tjetrin, në këtë moment ja ke bo sytë botës kaq drejteje, dhe që do të thush nesër, këtu jo po targat nuk ne pranojmë, sepse ata kështu, po ne jemi kështu. Në këtë moment pra, ti arriti që me soft kill të lulëzoshe një kombe, dhe kombe të bashkoshe me një tjetin, jo vetëm të bashkonin, po të kryonë atë elitën e kulturës, që gjithë Europa... Ti ke rasin Amerikanë, në basi e bri kalame me bomba, bëjnë dhe tërheqë elitarin, brapa, me atë... Dhe, ja. Po, mirë, gjithësësi, jemi, e keqja është, nuk është që vetëm fitoj Vučićin në këtë përplasje, por Kosova humbi nga status saj si favoriti perëndimit. Unë e di që ti je kundra perëndimit, në sensin kundër psikologjisë të ti koloniale, por s'kemi që bëjmë kjo është bota, duhet përshalim, jemi komet vogla. E thashë që në fillit e misionit, unë jam te për i ftofët. Se çfarë është perëndimi, unë e di e kam shpjegu këtu, kur do të shpjegoj se çfarë është perëndimi. Se çfarë duhet bësh, e them po këtu. Pra, e vetëmja formë, e vetëmja mundësi që ke sot, është të luash brënda këtyre regulave, jo të drejta, që ka vënë perëndimi, po do luash brënda këtyre rregullave. Dhe brënda këtyre rregullave ti do gjesh më të mirën e mundur për kombin tënd. Pra mos kërko të drejtën në një rrugë të shtremët, po vetimon shoku. Që ka makina, dhe fillo. Ktheu majtas djathtas. Pa ne kanë bëhet më, se me qeni boshin të drejta si. Po e boshin pa timon. Bra. Ti kolaudonin Roma rrogat ato rrotat drejt edhe vazhdoja. Okej. E lëmë Albinën sepse është një muhabet i mbyllur. E di kush në rrahjen. E di kush është e keqja që ta mbyll me këtë. E keqja është që në çdo komp normal ky njeri kishte shku kohë pusë sot. Duhet jep të dorëheqjen, po edhe në qoftë se zohet të dorëheqjen, shikoj çfarë janë, po bravo, po të kishte pa. Shikoj çfarë janë duke bërë izraelitët, do të di çfarë po e bëjnë. Pse Bibi Netanyahu, kryeministri,
do të ndryshoj një nen i cili mendohet që mund të favorizoj këtë në gjykimet që e presin për afera korruptive. Izraelitët kanë mbushur rrugët. Imaginoti të ashti si kur Bibi Netanyahu të kishte humbë sovranitetin mbi një copë të Izraelit dhe zdo të bote? Kishin për ta varë për gjuhë. Për nejse, kjo është, unë këtë e shikoj, do më thënë, dalim të konkluzioni që Albini e vetëmja mënyrë që mund të antimonte Kosovën ishte të jepte dorheqjen para i jave. Sot s'kam kuptim, dhe s'ka pi kuptim. S'ka pi kuptim. Këthemi të rahja. Kemi tre fragmente, vlezrit e rahjes, rahin disa që po ju prishëshin shpit nga shpërthimi dinamitit. Rahja jep dorheqjen, shkryet komisariati fushkrujës dhe Edi Rama shkarkon ministrin e brëndshëm. Mos është pak si egzageruar? Tani, ne për 30 vjetë. A, shiko, të përmënd edhe diçka që ta bëj kuadrin e plotë. Ndërkohë, Euronews ka marrë në intervjiz vëlezrin e Rahjes, këta që akuzohen për sherin, të cilët thonë që këta dy tivat i kemi marrë në punë dhe ju kemi thënë zgjidhni ç'a punë doni të bëni, e caktojeni vetë rrogën që duhet ashtu, dhe ata duke parë që ne po punonim shumë, kanë dashur të marrin prej nesh si tip gjobe, si tip kështu, na pengonin kamionet, na pengonin punët. Na kishin thënë që jo, po s'na pëlqen rroga 800.000 lekë, na e boni 1.800.000, shifrën po e them a priori unë, se nuk jam ndjeni. Pra kjo është situata e plotë. Kur e ndërtojnë historinë, le shumë për një tronë që është pak më i qetë, le shumë për dëshiruar. Do të thonë nuk le momente që të rrjedhë logjika këndshme. Ishte një moment për shumë që mu më bëri përshtypjen në qasë të pa, ishte që këto rahjat po filmonin veten e tyre duke se më të më ty rahur dy personat, dy maja personat, e kanë pra, gjemrin duke dhe duke i shar dhe duke i rahur dhe nga në psikologjike po mendoja a është e mundur që këta dy persona vetëm të kenë telefonu policinë dhe të kenë thonë një gjë, ne duam që të hiqet guroria ose të mëllet guroria nga ana ligjore, dhe këta të vinë dhe të filmojnë vetën të dukur rraf, mu nuk ma kap logjika këtu, ka që pak nuk ma kap. Pse? Se e njoh psikologjinë e krimit. Pra në momentin që ti i ke telefonuar policisë dhe policia ma thot mua. Në këtë moment unë duke dash me rujt sepse kriminali është më frikacak se frikacaku. Kështu ka ato si mund të them modus operandi në tia. Bravo dhe ai mendon dëgjoj sot unë do të rrafte natën, kur të dali natën, të fusi dru, do shkoj të them një gjoj, ate policin e di unë, po është tek në tek kjo, është ftyrë në ftyrë, që ti mos të kesh mundësi, që të nxjerrësh nesën media, apo në polici, që unë të kam rraf dhe e kam morë vesh nga policia, se që ke bo. Pra kjo është logika e krimit, ku do, krimit shqiptar, botror, kjo është. Dhe është e pa mundu që ti të shkosh direkt tani me... Ma di është një aksiom që krimi nuk do sherë. Do të kaloj pa vrasje, pa shërë. Tani, do merem pak me atë momentin e turpshëm, e dhunshëm, që pam të gjithë. Do më thënë një kafshëri e jashtë zakonshme. Qëfar do t'jenë motivet, kjo ishte një i gjobë, që më jep prap, duke njofë psikologjinë e krimit, që këta ishin të mbrojtu nga policia. Pra, kishin një mbrojtje nga policia, to rahja të kësha fjala. Pra, e ndjenim veten shumë superior që nuk mund të gjendë asgjë. Por, do kaloj pak më gjërë ke një shoqëri e dhunshme. Ne jemi bërë një shoqëri tepër e dhunshme. Dhe thash për para, do më thënë në emision që kaloj, në kënaqemi me linqimet. Dhe po të shohësh, linqimet janë san kultur, pra në rap, në vipat, në Big Brother, në komentet që bëjnë në për televizionet, gjithkohën, dhe më thonë, je i korruptum, je kështu, je ashtu, pra, mundësisht të të fusën dhe, pra nuk është bashkë bisedim, dhe unë bides pluralizmin,
Në 90-ën që unë ngrejta e mendoja bashkëpisedime, mendoja që si që përflasim në dy, që unë flasi gjoj që nuk është ashtu ti mësu një gjoj. Në dhe këto fakte dhe shikoj e nga kraut tjetë, unë thëmë, okej, okay, në regu, ajo është. Se të kishin kritiku dhe ty që kishin ndryshu një hermenim, dhe nuk arrin të kuptojnë se sa gjoj e modhe është për njeri unë të ndryshoj mendim për diçka. Pra, në fillim e shofë këshu, ma tjera informacione, up, shof një form tjetër, ma tjera informacione, shof një form tjetër. Kjo si duhet funksionoj njeriu, jo lopa, ose ai që jep mendim. Dhe, pra, kjo kulturë linçimi, se po të shofës dhe TikTok-un shqiptar, TikTok-un shqiptar është qinë shan nga familja, këmën të shash nga familja, edhe dalin qatë forë që shan njën i tjetërin, dhe i thonë, unë të vija ty, do të bëj këshu, ti do vish këtu, do më bësh këshu. Pra një kulturë që është bërë të ashi, si më të thëmë, sociale. Dhe ajo që pash aty, ishte prodhimi kësaj kulture sociale. Pra i kishtë të gjithë të zezat e kësaj shoqërie aty. Pjesa tjetër, dhënia e dorëheqjes nga deputeti, për mua, ati i kanë ngeli farë burrnia, sepse nga ana ligjore ai s'kishte nevojë fare të jepte dorëheqjes. Se çfarë bë fëmia im, vetëm kohë komunizmit u merrte ajo punë. Po ne jemi më keq se komunizmi, se me jemi edhe çka ka bë kushuriri, nëse ai kushuri ka emrin mbi emrin tim, dhe nëse unë duhet të marrë postë, më thonë është kushuriri, pastaj pra më keq se ajo që bote komunizmi, se komunizmi dhe të falë dhe qikë. Thoshtë, hajtë se për ti posilë ishmi, për bo një dy punë, për bo dy norma e kejtë ditë fri. Kuse këtu, jo, të merri mod. Dhe aty pash tërë lumin që ne lëshojmë për ditë, tërë lumin social, tërë lumin kulturor, e tjerë. Kishte një diçka që edhe unë mendova për një moment, bile e kam për status, që policia kishte informuar rrahjat për denoncimin. Dhe mua më duk infiltrimi policisë nga krimi. Mirë, në fakt, këta kishin bërë denoncim në polici dhe policia kishte çuar në prokurori. Pra në qoftë se ka një mosveprim, nga ana e prokurorisë, se policia ka qenë. Nuk e di atë fakt, jo. Po pra, dhe unë mësova më vonë. Megjithëse duhet ta kisha hequr, si stadu po e lash gjithsesi, sepse e trajtoja në terma më të përgjithshme. Por, në momentin që e merë prokuroria ti, natyrisht do ta njoftosh palën e goditur, që në këtë, që në këtë fazë ishte fisi rrahja. Pra, kush e njofto? Policia apo prokuroria tani? Shiko, mua më duket që edhe policia më, në momentin që ti ke bërë një denoncim, okay, nuk e di me saksi nga ana ligjore, po ke bërë një denoncim për mua, normalisht unë duhet të njoftohem që ore filani ka bërë denoncim për ty. Ndoshta nuk e kam ndonjë. Po prokuroria patjetër që e ka atë domosdoshmë sepse do të njoftoj, do të marrë në pyetje, nuk mund të çoj në gjyq pa të marrë në pyetje një herë, okay, sepse mund ta pushoj edhe për mos kompetencë, për nuk e shikon të nevojshme, tjera, tjera. Nuk po flas për rastin konkret, po për kompetencat që ka prokuroria. Pra, ajo që mund të bëjë një polici është të marrë ose jo denoncimin. Mbas këtij momenti, nëse policia të ka marrë denoncimin dhe ti nuk prekesh fizikisht, ose nuk të preket prona jote në sensin që të ty tjetëri në pronë të shkatroj pronë, tjera, policia nuk mund të veprojë në qo se si janë këto dy element, kërsonimit fizik, dhe deri në këto moment, asë njërë për tyre nuk ishte i kërsonuar fizikisht. Kjo ka ndodhur më vonë. Rahja, filmimi, etjera, etjera, përdorimi, mjetëve të dhunës. Ajo që është shqetsuse, që unë e shikoj shumë shqetsuse tek neve, dhe unë e kam përmëndur, është gjyqi që bën media. Për shembull, unë në këtë moment nuk do isha dakord që të shkrihej posta e fushkrujës, sepse ku di polici 14 se çka ka bë, edhe sikur ta kishte gabim policia. Ku di polici 14 se çka ka bë shefi komisariatit, shefi postës, më kupton? Dhe e dyta nuk mund të shkarkohet ministri i brendshëm për këtë.
A ministri brëndshëm shkarkohet kur ty të del situata jashtë kontrollit në një qark të Shqipërisë. Ti s'kontrollon territorin, të thuat zotri, hap që kraun se vjen Dritani kontrollon territorin, vjen Amarildo kontrollon territorin. Gjithsesi, ajo që të bën përshtypje është media. Për shembull, kemi një rast përpara ca kohësh, policia ndalon një person. Thot kontroll. Unë e ti, kur na nxjerr tabelën polici, bile javën e kaluar unë hangarjov, ti e kishe ngrënë para 3 javësh. Ti qave për 10.000, unë honga 150.000. Okay. Kjo është. Edhe ku honga 150.000, më shtem një tabon. Në atë moment, mjë, po, ore, në kuris tjetërit, gjukohet kolajve, ashtu dhe ti për mua. Bile, ti më dhe pas kanë për në pak 10.000 lekë. Po. Por, unë gjithmonë jam me policin, policia është me ne. Më të unë janë atë policinë, po thëmë drejtën, sepse e thash edhe ta emisionit tjetër, i thash herë tjetër, i thash më shlisim për policinë, bjeri një numrit mjekut familjes, kur t'ju vjen në një unit e dera, edhe të shofim e vjen mjeku familjes. Kjo është, kjo është, unë jam kundra asaj fryme që ka pushtu, po them edhe Europë, sepse është dhe rastet i 17 vjeçarit, kundra asaj dhune verbale dhe opinionit kundra policisë, dhe më thënë. Policia është dora e të pambrojturit në një shtetë. Është e vetëmja pamje shtetit që neve hasemi për ditë. Të tjerat, postaj... është dora, është arma, pra, është arma e të pambrojturit në shtetë, më kuptove. Në momentin që ti e sulmo policinë, sepse shumë herë kam para për shumë që o policia së shme, ne policia këshu, policia këshu, qa pune boti me vla druvar, për qa drejqin të buni policia të më zemë, a më këptore. But... Jo, më bëri për shtyvi rava e fundit, që ju sulim policinë, ishte kërë policia kishte ndaluar një person për kontrol, ky kishte qënë shparë me syrën e thot shpërndarës droge, kishe ikur me vrap, policia kishe ndjekur, kjo kishe gëlltitur dozat, kishe vdekur se i kishin plasur qesën në barkë. E di si fakt, e di më se më dole një dy mike që i kam këshu, i kam qara mana, ato do më qajnë. Dhe e kishtin masakruar policin pse kishe qëpun këtë ti të ndalosh. Pa. Si s'ke pun të ndalosh. Po, ata policët kanë ato dhuntin që të njofin nga fytyra se qa punë e bëndi. Oret, këta të dalojnë 200 metra larga e kja se kja rrubin në bërë. Unë 200 metra larg nuk dalloj e kam as kam policë, makinë për para. Po, është unë të tyre, e masakruan policë, dhe ti nuk flet dot, nuk flet dot se është një vdegu në mes. E mira në fakt, është që asë njeri mos flasi, se ti skep se e masakruan policinë. Kjo policia, ti policinë merë kur ke dilerin e drogës poshtë palatit. Pse po të them është një kultur e poshtër europiane, një kultur e mbaruar europiane. U vrash 17 vjeçari në Francë. U dojqë Franca. 17 vjeçari nuk e kishen alu policis. Dhe unë ngretën të gjithë kundra policis. Dhe po me ndosha rastin tjetër. Të kundrët. 17 vjeçari i ikën policis, se 17 vjeçari nuk kishte as patent as gjo, dhe kishte një makinë super shpejt. I ikën policis, edhe ka dy kalamoj në rrugë. I shtyp. I gjithë populli kundra policisë. Pra këto ishin, o do i kishin kundra, o do i kishin kundra. Do mos kishin rrugë të mesme. Se pa i menosha të dy variantet. Pra ndaj, e them këte që e them për demokracinë, sepse në media, do në media normalisht duhet jetë udhëheqësja e mendimit. Dhe në media gjithmonë u shehet kjo fryma kundra policisë, kundra shtetit. Së shethe kjo kundra shtetit, gjithko kundra shtetit, kundra policisë. Dhe kjo nuk bohet për të mirën tënde si qytetarë, si njeri. Kjo bohet pikrisht që ti t'i bësh varrin vetës, sepse duke menu duhet jemi kundra shtetit, ti thu po më vëllat jemi kundra shtetit, po më ta djegim këtë, po më ta djegim atë, po më ta bëjmë këtë. Dhe truri jotë do funksionoj si sklavët, pra nuk do funksionoj që t'gjesh i gjotë bukur, që t'gjesh i gjotë bukur për vetën tate, që t'shofë është një arritje se si mund t'a bësh, është gjithmonë më atë,
Do bësh 8 orashin, 12 orare, do shkosh më së vogël në fund. Jo, e bukur. Kishim edhe një filmim që ishte botuar para ca ditësh, që ishte publikuar ku policia ndiqte njërin, si kishte ndaluar policia jon, ndiqte njërin. E thoshte, shiko që a dhune u shërë, në fakt ata si bëndë në dhune, thjesht e shtrim për tokë, i vun pranga dhe quen dhe shëqyuan. Kështë del me thikaj, për para kështë del me thikaj. A, nuk e dija. A i kështë del me thikë, se e pa shumë, në këto. E... Jo, po media kështë dhënë vetëm për shiko që a po shtrim e i bëndë. Eksaktësi, sepse polici që po e arrestote, Bile, unë fakt se e nxori pistoletën në këtë moment. Kështë shaj. Po, jo, kështë del me thikaj, kështë del me thikaj. A, shiko qa karikimi bërë? Dhe më e bukra ishte që unë e pash ke një mike shumë e mirë. Njëri te për i mirë, te për i mërgullushëm. Dhe prandaj po flisja për diçka shumë të madhe se sa kjo. Po flisja se si media influencon njërës të mërgullushëm të bojnë pushk kundra vete zëtë. Ajo gru, a që i mirë, a më gudoj, me i dalë në njoni për para, jam e me qëndë, me fustonë, nuk po them në i gjotë tjetë ose gru e vjetër. Dhe ajo del me një knesi tjerë zakonshme, me një entuziasm kundra policisë që është i vetëmi mjetë që mund të mëroj. Këta, më futet me disë grabizit dhe këta. Bravo. Sëpse unë e tjesë kemi ndërë më të lëkurën me një që del më fikë. Ta shti, e ke parasysh se qatë bo media, se qatë bo emocionit. Të këthen kundër gjithë shka. Emocionit këthe kundra vetës, po. Do më thënë, ajo do thoshte ku shteti që s'më mbrojti, por duke e pa në kuriz të një tjetëri, thotë që ko sa keqë si unë me këtë djani. Që është kjo policisë? Kjo policisë. Ndërkohë e vërteta, shpikri shkjo që në dërmjet grabisit dhe qytetarit normal, vetëm polici futet në mërë. Nuk ka zotë, policia është aty, arma dhe kraujt pa mbrojturit. Është ajo që kanë vendosur në mes kriminelit, dhe njëri një kulturë të thjesht. Se u bëm, që u bëm... Lavazan, jo, u bëm mëmbëlsirë fare me Amarildon, jemi me policin, jemi kundër Albin, nuk po harrim të kundërshtojmë njëri tjetërin. Ti si e shef, se unë shpo të pjusë për asin rahja, se djeta e që një pjesë e madhe popullit janë me rahjen e... Po kjo qasje ndaj policisë, unë për shumë kam parë fragmente në Amerikë, ku jo të qëllon policia të vretë dhe nuk meret njeri me këtë punë, por aset e dhunës ekstreme janë, kam parë për shumë që dy policë e qojnë tjetëri në ajre, për plasin në tokë i thujnë kocka, ose a i shkon i flet policisë, a i ja këput me piper, nga këto sprajt me piper, që nuk shikon të për dy dita i. Pra, si e shikon qasjen e policisë shqiptare, ti për shumë në krasi me ata angleze? Atere, po, ta njës nga kjo, e vetëme mënyrë që mund të shofë është të bëj një paralelizëm, ose krasim i disë policisë në Shqipëri dhe në Angli. Në Angli, policia ka një gjë që ka një lojë autoriteti, nuk mund them kanë atë nivel e gërësie, po tjetë kjo fjala dur, që mund të kenë Amerikë, por kanë një lojë, dhe me thënë, një autoritet si institucion, pra kur ti e i qartë ku që ndronë me policin, ti e i qartë që për shumbull së ndalon të ndodhi kjo, edhe në mënyrën që ti i fletë, ka dhe njërës që dalin jashtë të rekornizave pak, po ti i ditë, do me thënë, është si institucion, është institucion që gëzon një loj, nuk duat të respekt, ndoshta, por intimidimin e ka, kurse në Shqipëri unë, me thëmë të drejtë nuk e kam djerë këtë gjë, do me thënë, qofë si i flasin njerëzit, policit, si e trajtojnë, do me thënë, po unë mendoj kjo është një problem pak me i thellë, dhe për mua njësë që nga rogat, që nga, po, roga policit, do me thënë, për mua është një rogë shumë qesharake, po ta marrësh në spektrumin, që si a i, do me thënë, ti bëjt fjallë që ky person do mbroj popullin dhe ka një rogë te i minimale. Që vëmë vete në rezikë. Nuk janë dekë. Që nga këtu pasaj kapen tjera, se nisim pasaj... Se u... Janë shumë konceptit të jo polici korruptuar, jo këshu, jo ashtu, do më thënë, dhe gjithë këto nuk kanë edhe fakti që përshumë këtu bëjmë protesta, gjëra, kemi digjuar njërës që gishti se qaj ndodhi, se me qarë tjetrit në sy, do më thënë, edhe ajo idea që polici nuk mund të reagoj. Gjëja më e vogël që bënte polici, përshumë kapte një protestus një gjë, aty dilte ua dhuna, do më thënë, është
është barbar, ose dhe një gjë tjetër që mua me thënë të drejtën më macaroi në atë kohë, kur ndodhi ajo vrasja e atij çunit të ri, me që e vrau ai polici. Po. Që u bën protestat. Po. Edhe pash disa faqe që janë këto jeta shef që e krahasonin me atë George Floyd që vdiq në Amerikë, domethënë të krahasosh racizmin institucional. Black Lives Matter. Një incident e ta bërë sikur policia shqiptare është e pa drejt ose kështu. Ta thash, për mua nuk kanë autoritet mjaftueshëm si institucion. Kjo vjen ndoshta edhe për shkak sepse sulmi 33 vjeçar politik që ka pas. Kjo është, për sulmi 33 vjeçar politik, policisi ke heqë si sa Merali Rrogat, e ke vënë në një sulm të vazhdueshëm mediatik. Mediatik. Nuk i ke dhënë as atë krenarin, për shkak që po mbro, si më them, jetë e qytetarëve dhe kur ka bën ai punë, nuk e mor fare me atë gjithmonë në atë të sulmit. Pra, një, po ta konceptosh njeriu se si funksionon, ti ke vënë gjithë zezat e mundura. Do më ne ke vënë në një pozicion që ai as respekt nuk ka ke njerëzit. Ose ke familja vetë thonë bravo që po e bërë për shtetin për shëmbu. Mm-hmm. As tek shoqëria, as tek një të marrë vërtet. Plus ajo kultura e gangsterizmit, sepse ke raja këte pashëm, tek ajo video. Ata persona, ai person që e filmoj, ishte i bindur që shumica e popullsisë, në trunin e vetë, shumica e popullsis që a i njef, pra, do thoshim, wow, sa të fort jeni ju, bravo, ju jeni tamom ata që duhet jeni. Pra, kulture gangsterizmit, dhe je dite që, si shtë thash, do duhet të rëkitesh si pasti nga shumica e popullsis mënyra se si këta veprejnë. Pra, kundra jashtë ligjit. Dhe këtë jashtë ligjë, ne kemi fut që në 91-shin, dhe ne ka fut Zoti Ryerson, jenim sot, s'po dalim dot, sepse edhe Spaku, të më fali Spaku, po është një karagjozi papar, në më thënë, që ka bojgje të shi, është një... është funksionari një mbëdhjet socialist që arrestohet, jo, dikur thirrshin edhe Fatmir Mediun te me që shiko, e merrshin në pyetje, shiko, gati për ta arrestuar. Tashti as nuk e thrasin më në pyetje, po kemi. Mo po nuk e kam unë që thrasin 11 socialistë, jo 11, po 111 socialistë i thrasin. Aty ku e kam unë që i them që këta, domethënë janë një turp, janë vërtet një turp, është që ti kur e merr tjetrin në pyetje ose kur e arreston tjetrin, ti nuk ke provat mjaftushme për t'i konfisku pasurin, ti nuk ke provat mjaftushme që po t'a lesh autopalantin hap dhe t'a një gjoj gjithë Shqipria gjyq të thot në njonin që bravo dënoje. Më kuptove? Ti po bo gjyqje politike dhe jo vetëm gjyqje politike, këto janë gjyqje populiste. Janë gjyqje populiste që i bëjnë vetëm njerëzit më pa aftë. Pra njerëzit më pa aft janë populist. Po të shikosh në televizione, më pa afti është populist. Më pa afti është, se di jam kuptove, mundohet gjithmonë kundra gjithve, sepse po, këto kjo qeveri po ju dëmto, këta politikan po ju dëmto, më votoni mu se jam 30 vjeqë, se e di këte, që këta politikan po ju dëmtojnë, dhe më thënë, janë figura aq të shumtura, sa unë nuk e kuptoj që kanë gjetë gru. Aq shumtuta janë për mu. Jo, sinqerisht, të flas me seriozitet. Dhe me shumë seriozitet, ndo se është ullë niveli i femrës në çfarë për zgjedh, që është bo mashkulli karagjoz fare, sepse po të arru dhe femra i qik, i do të më shumë punë dhe mashkulli, ti ishte burë. Më ka bërë për shtypje, Amarildo, dikur kur kam qenë në Milano, për arsye punë, takova kryetarin e sindikatës së policisë, sepse policia në Itali ka sindikat që ruan drejtat e tyre. Janë ja tre në fakt, pa katra. Kush e di, sepse. Dhe i thash, si jeni me, bëhet fjalë këtu 20 vjet përpara, me shkarkimet nga
puna, përjashtimet nga puna, pushimet nga puna, kur ndron krahu politik, fa më kollaj shkarkohet një ministër, ose kushdo se sa mund të pushosh nga puna një policë. Sepse ata kanë një lloj sindikata? Jo vetëm sindikata, nuk i mbron vetëm sindikata, i mbron ligji. Mbron ligji, ligje. Ashtu. Ti ke parë sa rase për shkakun se edhe policia italiane, pavarësisht se ka kalon soft, se nuk merret shumë shtypi me policinë italiane, po ka shumë raste të abuzimit në detyrë. Për shembull, unë di një rast ku në mbledhjen e gështatës që u bën në Genova, ishin këta anarkistë që vajtën dhe një polic, karabinier, bile, vrau një nga këta protestusi, që mu kërcenua jeta, tha. Në fakt, a i pasaj ta dorheqen nga arma e karabinieris, këta anarkistët janë zinë jetën, deri sa a i vdiqë në një aksident. Po ka një rast tjetër, për shumë, ku me ultras, me tifoz, një polic vrau një nga këta ultrasit, e ishte në krahun tjetër të autostradës, në fakt ultrasit, edhe tha më shkau pistoletat, tha, e tërhoqja këmëzën pa dashje, dhe e vrava këtë tjetër. Mirë po në përgjithësi, ligji i kalon këshu shtypi nuk merret me këto raste. Pra, ka një lloj mbrojtje dhe shiko, në fund të llogarive një kom 60 milion nuk mbahet dot po shpate policinë. Po, pas, dhe, policia është bërë pikish për këtë, më, që të mbaj kombet, të mbaj jetën sociale, jetën e njerëzve. Ndërsa që është bërë, si thash, është bërë kulturë, unë jam më shumë kundër kulturës. Ndërsa, po pra, pikërisht. Dhe aty është drejtori i përgjithshëm i policisë, i cili është personalitet në kuptimin e vërtetë të fjalës, që sa herë ka ndonjë problem, rendi nuk del ministri i rendit, del drejtori i policisë që jep sqarime. Unë mendoj që neve nuk do kemi ndonjëherë polici normale, e cila polici nuk do ketë një status i cili të miratohet me 96 vota, jo me as me 71, as me 84. Është tepër e drejtë kjo. Është urgjente. Nuk do kemi policinë. Duhet jetë nder kombi, më. Policia duhet jetë nderi i kombit. E di kur do të sulmosha policinë tani? Se unë nuk jam pro policisë gjithkohë, ose pro çdo veprimi që mund të bëj policia. Qoftë edhe ky lajmërimi i rrajes, nëse është i vërtetë, që ka lajmëruar policia, unë jam për një ndëshkim shumë të rrët ndaj policisë që ka bërë këtë shpërndarje, nëse është i palishëm. Por unë jam kundër policisë në momentin, jo në momentin e parë, jam në të dytin dhe në të tretin. Pra në momentin e parë u bë një gafë njerëzore brenda policisë. Qoftë kjo e korruptume, qoftë kjo vrasje, qoftë kjo çfarë tjetër. Momenti dytë janë masat, pra nëse janë marrë masa, pra ai person është, ai policë është neutralizuar, ai policë është nën gjykim, ai policë është, si më thëmë, janë marrë masat e dura për të, këtu jam okej. Në qoftë se nuk janë marrë masat për të, atëre jam dakord me çdo lloj, si më thëmë ty, irritimi, çdo lloj proteste, çdo lloj gjëje, por me policin, jo me policin. Kjo është ka një emër, me individin. Ka një veprim, sepse unë njoh polic, dhe i kam njerëz të afërt, që ti nuk ha dot një bukë, dhe ato duhet kuptojnë që ai rrezikon jetën gjithë ditën dhe nuk ha dot bukë me mua në tavolinë, pa telefonin, pa ju përgjigj një prori, pa bo këte, pa bo atë. Edhe kur është pas pune. Heroj vërtet, a më kuptove? Nuk bo do të një biset. Dhe të ketë gjithë këtë sunë dhe mos të ketë pak të në respektin. Respektin. E asaj që botoj, asaj që po të them mikestime që botoj, nuk po them për atë lapaqenin që me legët për këtë punë, po asë mikestime, logaritës që fa ka bo media. Asaj të mikës time që ka nevoj nga mjesi deri në darkë për policinë, më shumë se gjithë. U thëmë ajo mikja në mënyrë personale, ato miket, ose ato miqë që janë punëtorë gjithë ditën, që nuk e kam pa fytyrën e policit në herë përballë, sepse ka njerëz që kalojnë një jetë që s'kan pa në herë veprim kundra policit. Do më thëmë, përplasim e policinë. Për plasën policinë, gjithmonë duhet ketë një shkak, duhet ketë një diçka.
Dhe ajo që është shumë e rëndësishme duhet të ketë rroga e policit. Do më thënë, unë nuk jam për rritje. Ore, është marrë dhe një interes, jam marrë i do. Do që të bëj një punë më paguaj. Për në tryshe, mos kërko që, mos u korrupto, vër jetën në rezik, lerë kalamaj të rrugve, janë 200 sa policit. Polici dhe mësuesi duhet jenë dy figura që jo vetëm rroga duhet i kenë shumë të mirë, po duhet punohet më në tjesë zakonshme për statusin e tyre. Statusi i tyre duhet jetë shumë i lartë si status. Nëse do të ndërtosh një komp. Në vërtatësh, në vërtatësh. Araldo, ne jemi në fund të minutave, po gjithësi doja të flisja për rastin Ametaj, por e cikëm pak. Sot është arrestuar kryetari i bashkisë i Fushardhit. Po. Tashi, më thënë të drejtën, neve njohim shumë arrestime që janë bërë nga krahu Majtas, ndërkohë Djathas nuk është bërë asnjë arrestim. Dhe bukur është që Berisha gjithkohon vërtet spaku i korruptuar, spaku i lidhur me Edi Ramën. Mos kemi të bëjmë një lojë dy fishe këtu që... Tani, unë nuk e di se me çfarë lojë kemi të bëjmë. Dhe të thash dhe nuk më dhimset asë një nga e majta që të arrestohet, asë Edi Rama, me që ato njëzit në qujnë pro Edi Rama, dhe për shumbull, për shifësha ke rasti Ametaj, që ta kuptojnë mirë se ku e kam unë me spakun, për shifësha ke rasti Ametaj. Rasti Ametaj e ka drejtu dy ministri, si pas avokatve dje, dhe të dy ministrit që a i ka drejtu, nuk kishin mundësi lisë batuse ndaj këtyre inceneratorve. Jo, së shfutë pra inceneratorët e akuzën. Për inceneratorët pra shfutë. Që ka bërë për tjera, po me gjitha të... Jo. Një nga akuzën, për lexuan avokatët më përse jepshin akuzën dhe atët akuzën. Qëfar du të them është kjo? Në momentin që ti arresto, që ose do të lëqosh fletë arresti për Ben Ametajn, për inceneratorët, kur ministria e ti, dhe njëherë, ministri që ka drejtu, nuk ka fuqi lizbatuse. Unë do doja që një kosisht kishte fletë arresti për Edi Ramën, për e morim, për gjithë ato që kanë votu, do më se është aprodhiu, këto inceneratorët, pra që kanë pas fuqi lizbatuse. Por, fakti të regon që inceneratorët të nuk kanë gjithë pëthuj se asë i lojgjoje përvec se, si mund them, këtyre veprime për të pastruar para ose për të, si mund them, devijuar taksat bosët inceneratorëve. Pra nuk ka pas shkelje ligjore. Nuk ka pas. Dhe arrestimi i 11 që përthuat i socialistë dhe tjenë aq të dopta si akuza, aq të shëmtuara, aq që një popull që pret që drejtësia të veproj të shofja dënime për shpërdorim detyre dhe jo për korupcion, ku të tregohet që ku ka marrë kaq lekë këtu, se ishte rasti Tahiri. Në rasti Tahiri unë priqa që ajtë ishte i lidhë me krimin. Ametaj e ka më konkretë, ka pastrim parash, atjera, atjera. Tani, si pas avokatve, unë jam dakord. Amarildo, një burë shtedi, s'po them burë shtedi, për një shtetar që ka marë votat, e ka ngroj i karige për balet me drejtsim. Okej. Nuk ja bo si Lala, e si Ametaj, që të lënë publa dhe krisin e ike. E di kush ishte më... Besi Tahiri. Dhe një hem. Shiko, Tahiri ti kam rënë kur ka qënë kalu, në? Po Tahiri pati burrin, doli, u përballua me akuzat, u dënua me të drejt, me të pa drejt, në basë të të nëzirë koha, se për politikën e nëzirë gjithmonë koha, në basë është dënuar me të drejt, po aji u dënua për bashkëpunim me kriminele në Italijë, ndërkohë në Italijë është dënua si një. Bravo.
Pra, dersa ky tjetri duhet të përballoj vllazë ka qenë zëvendës kryeministër. Edhe një herë tani që të kuptohem edhe nga dëgjuesit. Unë ore mund të jetë nuk jam dakord. Bravo. Në momentin që njerëzit bohen mish për to për Spakun, që Spaku të boj, am kupto, manovra populiste, jo, unë këtu nuk jam dakord. Unë këtu nuk jam dakord. Nuk jam, jam zero dakord. Në gjë këtu, që ta e di çam ka po vështypi ky problemi Ametaj? Ka po vështypi diçka. Kur i bën kontrollin e të dashura sa ishtë grusa, nuk e një nga, një nga ato, më këndonë, bravo, këshin gjetë edhe, në falë, këshin gjetë edhe këshu, lodra seksi. Imagino qëfar korupcioni, qëfar pisliku është në polici, është në spak, ose kush ka bëhat kontrol. Bravo, si e nxjerë ti jetën ti me private, kuj ti interesoj jeta ime private që ti e nxjerë në gjithë mediat e në gjithë gjërat. Më kuto, më i korruptum se Ben Ametaj është ai që ka nxjerë pikrishtate. Pa një po them që jemi me një drejtësi të frikshme të korruptuar. Jam dakord. Dhe çfarë po kërkojnë nga Ben Ametaj të thash dhije, se dhe do dali kjo. Jo, më fal. Dhe një herë. Jo, një minutë. Ben Ametaj është zëvendës kryeministri i socialistëve, ministri i socialistëve. Ti zotri nuk ke të drejtë të bësh me mut në fytyrë ata që të kanë votuar. Bravo. Ti i qëndron aty dhe thua, shiko, unë do rri këtu dhe të tregoj çfarë pisa që janë këta të Spakut. Bravo. Që publikojnë dosjen time. Bravo. E cila është prapë është degenerim hetimi, ja. Ku e ke atë? Po jo ti ikësh i të lësh putla. Jo, dhe një. Po të hapësh telefonin tim, tatin dhe gjithë njerëzve, këtu mund të ketë gjona nga më qia, nga më ashtu. Jo, më falë, qoftë, jo, mund të kesh, bravo, mund të kesh galan, mund të kesh meme, mund të kesh biseda me vllajn tat kundra gruas tate, mund të kesh me grun tate kundra vllajt tat. Pra, janë mira gjëra që ka njeriu në tron. Dhe me një spak qelpsie si puna saj, pse do iksha unë si Ben Ametaj? Do iksha unë si Ben Ametaj. Unë këtë telefon që a jap do të ca palachove, që bon një kërkim dhe nxorrën njërën ti me private në ashtu. Dhe nuk kanë asnjë akuzë si pas avokatëve. Nuk kanë asnjë akuzë. Kemë avokatë. Fal, edhe një herë ta mbaroj tani. Po jo, Ben Ametaj. Jo, s'ka asnjë akuzë. Që mos kuptoj njerëzit që unë jam kundra domethënë pro korrupsionit. Jo. Pikrisht ato çfarë ata kishin shkruar në akt akuzë është zero. Është zero. Është shpërdorim detyre. Publikimi dosjes, publikimi hetimit, është shpërdorim i pasër detyre. Të publikosh si se çka ke gjë të shtëpia tjetër, këtu jam dakord me ty. Por në krahun tjetër, ky tipi që ka zotruar, se e dikujt i ka me topje gjashtë këtu, i ka me të Tiranës. Topje gjashtë i ka me të Tiranës. Ky ka qenë njeriu që ka pasur besimin e verbër të Tiranës. Po. Çështja, po pra. Çështja e inkineratorëve ka qenë një çështje e cila Rama kishte idenë që duhet të pastrojmë Shqipërinë nga plerat. Kishte idenë, ishte domosdoshmëri. Po pra, ishte domosdoshmëri. Sepse kan ngatrohet, prandaj po të thonë që ngatrohet. Po pritet ta mbaroj, pritet ta mbaroj kurse të zuri zjarri prapë ty. Mbaron. Atëherë, ishte një domosdoshmëri dhe tha, unë duaj një inkinerator. Po. Vlek, du ta pastroj këtë vend nga plerat. E vetmja mënyrë për ta pastruar vendin nga plerat janë inkineratorët që skemi. Ky vend provon plera gjithandej. Dakor, bën një inkinerator. Tashti, të kalojnë, se të gjithë jalojnë fajnë Ramës, si kalove 17 procedura, unë kam qenë vetë kalojnë edhe 20 procedura, brenda ditës se vine grumbullohen edhe kalojnë. Njeriu që ka lobuar dhe ja ka kaluar këto ka qenë Ben Ametaj, ka qenë njeriu më i fuqishëm, njeriu të i cili Edi Rama kishte besim absolut. Me gjithë se këj njeri nuk kishë mbaruar as ekonomikun, ka mbaru pra në gjithë. Okej. Dhe kë nuk... Një minut, kjo e ka këthy ndryshë, thot, po pse firmosi 17 procedura Rama për i herë, ndërkoj që ja ka quar kë 17 procedurat, se kryeministri, unë ka marrë pjesë në mbledhje qeverie, janë firmosur edhe 50 brënda ditës. Ato që të qohen se grumbullohen, edhe qohen të firmosur. Tani, problemi është, në momentin që kjo ikën, kjo thot qiko, se unë kam frikë se mos më vriste kjo. Atere, ti më bënd të mendoj që unë duhet të besoj që Edi Rama është një vrasës që të thot me atë të omertas ti o do i ikësh dhe po u futen burg ti do vritesh,
ose ti, me pas burnin e ati tjetrit, unë sa i mirë ta i në kam goditur kur ka qenë kal, minister, ko që ko gdhime në kam goditur kur ka qenë kal, për, për, kur dilte ligjeronte për kanabisin shëndetësor, ko që ko gdhima, aty edhe i qelbi vëndin, edhe të gjithë thoshin e bën Edi Rama, se ky është njeriu më i ngushtë i Edi Ramës, dersa thot ky, se rishin katunarët e kurveleshit e të vermoshit të daloshin kanabis profilaktik apo kanabis mubotru. A ky i kam goditur atëherë, por sa i mirë Tahiri, tha unë jam minister, është turp e faqe zez, që unë, ministri brëndshëm i Shqipërisë, tha arratisëm, unë do përbaloj këtu akuzat. Ky Pelivani, ky i ka kalu gjitha këto procedura këtu, ky që se madhe do të burgun, ky të rinjë dhe këtu, po jo më del si laskar me pantallona të shkurtra me atletet e dogan, ore është turp për shtetin tim, ore, di për çfarë kam me zogun unë? Pa me të zogë nuk e kam se mori Florinin e se këtu gjithë shqiptarët janë shupër me vjetë mari, kushtë mari. Ja kam që më poshtëroj që mbreti një vëndi iku në Greqite, doganieri grek, te armiku joni për jetëshëm. I ikë në bytu në detë, me e vark me rema, shkoj e dil në Angli. Këtu e kam problemi nuk. Dhe te poshtërimi që i bëjnë shtetit shqiptarë mas 111 vjetëve, ministri ti shkon e aratiset si laskar me pantallonat shkurtra dhe ka dalë edhe po pi kafe të ashtin në aeroport se ku do krisi e do iki. Jam shumë dakord me këtë gjithë. Jam bone me... Po më shumë bugur, më vje mirë, se pash me energji të plot, shumë bugur. Qëfar, unë kam problem. Përveç problemin që këti, jam shumë dakord me problemin të atë. Problemin që kam unë është me një drejtësi të korruptuar derin palcë. Një drejtësi të një niveli zero. Pse them të niveli zero? Ti ke qenë... Edhe niveli kulturor zero. Mut janë që të gjithë. Ti që i ke qenë deputet për tre legislatura. Deputet për tre legislatura. Ministri ekonomisë, ministri financa, zëvëndës kryeministër. Ti që ke bërë këtë drejtësi, se drejtësia është bërë në kohën tënde. Ti dhe rishë këtu mutë-muti, ti përgjigjesh saj drejtësie. Ta mori Interpoli, pse kujtoti se nuk themun që ta mori Interpoli edhe ta sirë. E pse do t'ja le Interpoli? Po ta mori më burin Interpoli. E pse do t'ja le Interpoli? Jo mërës du t'ja le Interpoli. Ore, ti ke detyrimin moral të rishë tuare. Ke detyrimin. Se je përgjegjës i kësaj drejtësie. E ke votuar këtë drejtësie. Po ta kapësh nga Ana Benameta që unë nuk e një farë sepse unë nuk jam... turm që të shkoj se çfarë ka bo Benamet. Do shkosh si ky shqeni do shkosh. Unë heci gjithmonë sipas ligjit dhe avokatët e thon troç. Këtu në çfarë keni shkruaj të imun. Po kush është avokati? Avokati është i kodër burrë. Çfarë avokati avokati? Avokati është një që ka karrisë, ka marr lekë. Dakor, dakor me ka marr lekët, por unë si Amarildo, si qytetar, unë nuk e njoh atë që thua ti. Unë njoh çfarë thot avokati derisa Benameta të dënohet. Pra, ajo çfarë unë refuzoj si Amarildo do të bëj është që të quaj një njeri të korruptuar apo të pa korruptuar pa u përballë me ligjin. Ajo çfarë unë di me siguri është që Spaku është një turp kombi. Këtë unë e di me siguri. Pra, për Benameta nuk di asgjë me siguri, mund të jetë më i korruptuar që ka pasur Shqipëria ndonjëherë. Mund të jetë derisa të përballet me ligjin. Aty e shoh. Por Spakun unë e di se është përballë Spaku. Dhe është në turpi i kombit. Sepse çfarë doja? Unë nuk dua që mos të arrestohen 11 socialist. Unë duhet të arrestohen 111 socialist. Por drejtësia të jetë në nivelin e dur, në nivelin e që ngjallë respekt dhe shpresë ke njerëzit. Që do të thotë, duke bazuar faktet e saj, 1, 2, 3, duke sekuestruar pasurit në bazë të këtyre fakteve që gjithë ne i shohim nga puna e tyre, ato sollën shpresë tek njerëzit, tek kombi. Kur ato arrestojnë 11 vetë dhe nga 11 vetë akoma s'ke dënu do të një, ashtu si duhet në bazë të fakteve dhe do më thonë që të jemi të knaqur me drejtësinë të përmbushit dhe tyre nësaj, në atë moment, kjo është më vrasse se kjo që ka ikë me palon shkurtra. Kjo është më turp, kjo është më shpresë fyrse se kjo që ka ikë me palon shkurtra. Kur kjo të kapet, kur kjo me palon shkurtra. E po pra, dhe ndërko ti u kërko logari atyre kriminelve, atyre
që kanë bëhë hashashin. Pa. Si shiko, e di për çka kam respektin? Kam 100 herë më tepër respekt për ata që bëjnë transport droge. Pa. Sepse ata e marrin rrezikun në sy, e marrin burgun në sy, kur i vete prokuroria përballë policia nuk bëjnë si ky Pelivani. Po më po. S'po përmendë emër tjetër. Dasa un jam për gjë tjetër. S'po përmendë emër tjetër, po i rrin burgut, bëjnë edhe burgun aty dhe kam më respekt për këta. Se edhe këta është e mira taratishe, në, sepse me këtë drejtësi që po thotë. Tani e di për çfarë jam. Me këtë drejtësi që ka bërë Ahmeta. Jo, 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 un jam për gjë tjetër. Tani un jam për gjë tjetër akoma më radikale se kjo jote, se ti kujto se jam radikal se un për këtë. Un jam për këtë. Kush ka abuzu me detyrë shtetërore nuk mund të dënohet as për korruptuar as për shpërdorim detyre. Si armik ndaj dhëut, kjo është tjetër gjë. Për këtë jam un. Funcion fare për traftik kombëtare, për këtë jam unë dhe të vendoset që sot ndiq. Pra, unë nuk jam pse SPAK-u arrestoi 11 socialistë, nuk arrestoi asnjë demokrat, 111 let arrestoi, 1100, unë për këtë jam. Por çfarë jam, për çfarë unë jam kundra është kjo, që SPAK-u mos të tallet me shpresat e shqiptarëve, mos të tallet me logjikën e shqiptarëve, mos të tallet me atë që ndërton një komb që është drejtësia, me këtë jam unë. Më kuptove? Dhe siç jam për këtë që nëse do isha deputet dhe që nga kjo tavolinë them, kush abuzon me detyrë shtetërore nuk mundet të futet në të njëjtin ligj që futet një person që punon bank edhe do me vjedh diçka ose që punon në një zyrë private. Në një sektor privat do me vjetë diçka. Jo, janë dy gjërat ndryshme, sepse ky ndikon në, si më them, shpresën e kombit, pra i gjithë kombi, i gjithë atdheu, i ka besua një detyrë të shenjtë, dhe jom edhe për rrogën e këti, natyrisht, që s'duhet jetë qesharake, ndërsa ky tjetëri është një veprim qytetar, ligjor, që do maj përgjësi. Pra, dhe kur vendoset ky lloj ligji, atëherë ne do shikojmë një sjellje tjetër ndaj drejtuesve. Sepse nuk mund të vazhdohet në këtë farfeje. Siç është Ben Ahmeta sot, mund të jetë Ben X i nesër, ai Y i pas nesër. Se unë nuk jam, dhe kjo studio nuk është si këta populistët dalin aty që thoshin, jo po Ben Ahmeta, jo po ky, jo po ai, jo po ai, jo po ai, dhe në qofë se do ikin gjitha politikanë, do vim ne. Jo më shokë, se edhe unë po t'isham vend Ben Ahmetajt. Jo, këto janë djeta e punë. Po pra, por kur... Me gjitha dhe është kërë sistem. Po menosha vete në vend Ben Ahmetajt, ose x-it, ose y-lonit, dhe kur të më jepesha dhe dam ka trahtan, daja dhe utim, atë e do e pësha vete në dyjerë. S'dua të zjema me ty. Me alë, nga gjithë kjo histori, që shikon? Vetëm mos u bëm me këta. Paktën qëndrojë pa anë. Tani, unë se kuptoj si ta japë mendimin, të rojë balansat, apo... Je, oke, je. Je i tanit. Je. A mendoj që për pozicionin që kishte duhet të ratise? Jo. Por, mendoj dhe bashkoj me atë deri dikush që sot Amarillo që dhe SPAK-u më falë si institucion ka lënë shumë për dëshiruar, të paktën se ti e nisë edhe nga pikpamja e publikut dhe detyrës, ajo SPAK-u për mua kishte shumë më shumë detyrë ndaj publikut dhe treqerekun e detyrës e ka bërë, kështu që është pak teme vështirë që t'jap një mendim konqize. E vërtet është shumë, më falë, shumë keqëbërës më të arratisën. Tani, jo, se duhet jepet komplet ideja. Shumë keqëbërës mund të arratisën. Edhe Edi Rama nese pas nese mund të arratisët, të kërkoj të arratisët. Nuk thy shpres kjo ke njerëzit, ke kombi. Se unë jam për qëfar me në kombi, qëfar një kombi. Kjo nuk thy shpres ke kombi. Se mos u kapë sot, do kapet nese pas nese, pas nese. Kur do kapet? Më kuptove? Kurse ky të thy shpresën, SPAK-u të thy shpresën, mënyra se si vepron drejtësia thy shpresën në një kombi. Pa ne jam më shumë kundra SPAK-u se sa kundra këtyre që mos sot, nesër, pas nesër, pasuri brenda Shqipërisë ka, le të sekuestrohen, le të shkoj. Por performanca e tyre është populiste, politike, e shumtuar që nuk ngjall shpresë fare. Meral, unë po them ty natën e mirë se këtij zonë më thon, sot u mbaj me sharr. Natën e mirë.
Natën.